Në hyrje të qytetit të Tetovës, më saktësisht në pjesën e urës është hedhur një sasi e madhe mbeturinash nga më të ndryshmet, që përpasoj kanë shkaktuar një deponi të vogël. Kjo ka bërë që të reagojnë nga shoqata ekologjike Ekoguerilla, nga ku thonë se hudhja e mbeturinave vend e pa vend është një dukuri e shëmtuar për të cilën nevojitet të gjendet një zgjidhje efikase këtij problemi, me të cilin tani më për një kohë të gjatë po përballet qyteti i Tetovës, me qëllim që mbeturinat të mos hidhen në vende të papërshtatshme. Është dukuri mjaft e shëmtuar, siç mund shihet edhe nga çdo kush që hyn në Tetovë, domethënë të jenë mbeturina të grumbulluara kështu mbi ur në një nënkalim, domethënë hyrjet në të qytetit është shumë e rrezikshme, shumë e dëmshme. Kemi parasysh se gjatë rreshjeve ato mund të kullojnë edhe lëngje të ndryshme, domethënë të cilat bien në rrugë dhe barten nga veturat, pastaj futen brenda në qytet. Për më tepër jemi në afërsi këtu të një çerdheje të fëmijësh, tregu është shumë afër, domethënë tregu i fruta perimeve dhe gjitha këto smundje që mund bartin këto mbeturina ndryshme barten me përmes insekteve ose shpesve të ndryshme deri te kushimet tona këtu tregu i gjelbërt. Në një panel diskutimi që patëm para do kohësh, ku ishte prezent edhe vetë drejtori i ndërmarrjes publike komunale, nga ana e tyre u premtua se në fillim të prillit do ndërmerren masat e duhura që këto deponi, deponia e madhe, deponia e egër që ndodhet pas kësaj, domethënë, po edhe kjo, që të pastrohen, domethënë edhe që përfundimisht të mos kemi më deponi në Tetovë. Nga ndërmarja publike komunale Tetova-Tetov, më saktësisht nga higjiena komunale, thonë se këto mbeturina në pjesën e urës në hyrje të qytetit nuk janë hedhur nga ana e tyre, por nga personat të papërgjeshëm, të cilët këtë e kanë kryer gjatorve të natës. Nga ndërmarja publike komunale gjithashtu njoftuan se janë marrë masa, gjeqësisht rasti është paraqitur edhe në inspektoratin komunal për mjedisjet sorë. Një pjesë e mbeturinave në fjalë është transportuar nga ana e ndërmarjes, dhe gjatë ditës pritet që kjo hapësirë ku janë hudhur këto mbeturina të pastrohet në tërësi dhe mbeturinat fillimisht të barten në pikën e ngarkim shkarkimit dhe më pas të deportohen në deponin Drisla në Shkup. Në vendin jo të përshtatshëm, qytetarët pa ndërgjeshëm, ndoshta edhe ndërmarjet më të mëdhaja, kishin hudhur në vend të papërshtatshëm mbeturinat komunale si dhe materialet inerte. Gjë faktikisht ne më njëherë paraqitëm te inspektoratet komunal dhe inspektorët kanë dalë në vendin e ngjarës, kanë konstatuar dhe ne sot filluam më njëherë bartjen e këtyre mbeturinave komunale si dhe mbeturinave inerte. Ndryshe, problemi i grumbullimit të mbeturinave në pikën e ngarkim shkarkimit dhe hudhjes së tyre në vende të ndryshme të qytetit është si pasojë e bllokimit të rrugës për në deponinë regionale në Rusino nga ana e banorëve të këtij rajoni. Nga data 22 maj e vitit 2016, nënvizojnë nga ndërmarja publike komunale Tetova-Tetov, nga ku gjithashtu thonë se lokacioni i ngarkim shkarkimit është pastruar mbi 80%.